Ideja për këtë video më erdhi kur isha duke ngrënë një lugë me mjaltë në shtëpi dhe e keni parasysh atë momentin kur e fshin pak lugën ke buza kavanozit që mos pikojnë ato pikat e mjaltit jashtë kavanozit. Aty po mendoja, thash, ore sa blet duhen për të mbushur një kavanoz të tillë me mjalt? 1 kilogram. Dhe gjatë jetës vet, sa mjalt prodhon një blet? Do kujtova që kam një mikun tim, që e njoh për 6-17 vitesh, Petre Falili, i cili merret me bletët dhe kujdeset për to që nga viti 1996, pra rreth 27 vjet. Shkurt, i hypa makinës dhe erdha pikërisht këtu, në majt kësaj kodrës, në selit të Elbasanit për të takuar mikun tim Petrefin. Kur u nisa për këtu, Petrefin tha në telefon, tha shiko, tha ki parasysh tha se mos vesh në i bluzë të zezë, se bletët nuk i kanë qef shumë ngjyrat e errta. Dhe vesha një këmish boqelli, dhe jam mes bletëve tani, duke shpresuar që nuk do mpickojnë. Ciklin biologjik bleta e ka 21 ditë, bleta punëtore, dhe ron mas lindjes së saj ron 35 deri në 42 ditë. Dhe rendimentin, në qoftë se është periudha aktive e luleve, e nektarit në natyrë, rendimenti një blete ka një gjys lugë kafeje. Kurse kolonia në përgjithësi për të sjell në koshere 1 kilogram mjalt, duhet që merr pjesë një aktiviteti pa parë gjithë kolonisë për ditë. Bletët nuk është se funksionojnë si monarki ku vendimet i merr e vetme mbretëresha. Jo. Vendimet i marrin bletët punëtore si grup dhe vendosin se çfarë do të ndodhë me koloninë e tyre. Detyra e mbretëreshës është që të lëshoj vezë dhe të krijojë blet punëtore sa më shumë. Nëse mbretëresha është duke e bërë mirë punën e saj, bletët do ta mbrojnë atë. Nëse mbretëresha nuk e bën më punën e saj, është koha për një mbretëresh tjetër. Një mbretëresh cilësore lëshon në ditë deri në 2400 vezë. Dhe aktiviteti sa jeton, aktiviteti i një mbretëreshe zakonisht lëviz nga një vit, 2, 3, 4, 5 dhe 7 vite. Si e krijojnë bletët mbretëreshën e tyre të ardhshme? Ato zgjedhin cilën do nga vezët që janë në koshere për të bërë blet punëtore, por njerëz prej tyre i japin një lloj ushqimi të veçantë, këtë e bëjnë bletët infermiere, të cilat kujdesen për vezët dhe për mbretëreshën e ardhshme, dhe i japin një lloj ushqimi të veçantë vetëm asaj veze, është si tip pelteje mbretërore dhe është vetëm për mbretëreshën e ardhshme. Në këtë mënyrë, ato përgatiten për të sjellur në jetë një mbretëresh tjetër. Kam dëgjuar që bletët e para se të vit dimri, domethënë, meshkujt i nxjerrin për jashtë nga kosheret. Shko, duke para aktivitetin e meshkujve, ata janë një qylaxhinj. Ata hanë rezervat ushqimore të bletëve punëtore. Dhe ajo merr masat para kohe, nuk i duhen më në atë periudhë asaj. Pra nuk i vjen punë. I duhet në ciklin e vitit që vjen, që zakonisht kur fillon me lëshimin e vezëve të mbretëreshës. Nuk i vjen punë, ata marrojnë rezervat ushqimore. Po çfarë ndodh me këta? Dhe ajo ndërpret aktivitetin e pjelljes të vezëve mashkullore. Jo se i përze. Këta që janë, kanë dhe këta siç ka bleta 40 ditë dhe bleta mashkull, dhe kjo ka një cikël të shkutur. Dhe kjo që rron. Dhe kjo largohet vetë dhe ti vdes. Mund të vdesi në koshere, mund të vdesi në natyrë, por zakonisht bletët mashkullore vdesin koshere. Sepse duke qenë tembel, duke netur aty ishte dhe vdekje. Aty ishte dhe lindje, aty ishte dhe vdekje. Bletët nuk i kanë shumë qef ngjyrat e errta dhe edhe të kuqen ato e shikojnë si ngjyrë të zezë dhe i duket si ngjyrë kërcënuese. Pikërisht kjo ishte një nga arsyet, siç e thash dhe në fillim të videos, që unë vesha këtë këmishë me këtë ngjyrë. Dhe kjo besoj unë ka bërë të mundur sot se të rri afër koshere dhe të pampicku akoma ndonjëra. Dhe me pak fjalë, nuk është se dua të hyj deri në detaje, apo të hyj. Okej, po ju bëj një shpjegim të shpejtë se çfarë ndodh se si shikojnë lulet, bletët, ndryshe nga ne. Ndiqeni pak këtë dhe kthehemi. Njerëzit mund të shohin çdo ngjyrë nga kombinimi i të kuqes, jeshiles dhe bluz. Ne mund të perceptojmë deri tek ngjyrat violet, apo siç i themi Leila, ndërsa bletët arrijnë në ultraviolet, të cilën ne nuk mundemi ta dallojmë. Dhe siç ne nuk arrijmë dot në skajën e fundit të ngjyrës violet, që është ultraviolet, bletët nuk arrijnë dot të shohin fundin e anës tjetër të spektrit, që është e kuqja.
Ato mund të arrin deri tek portokallia. Megjithatë, bleta arrin të shohë diçka më tepër se ne rreth saj. Nëse një lule për syrin ton duket e tillë, bleta sheh diçka tjetër, që është kjo. Nëse ne jemi duke parë këtë, bleta është duke parë këtë. Për ne kjo duket e tillë. Për bletën është kjo. Pra, siç ka thënë dhe Mark Twain tek një nga fabulat e tij, ti mund mos i shikosh vesht e tu, por ti je i bindur që aty janë. Okej, kthehemi te kosheret. Te kjo kornizë ne mund të bëjmë provën që sjell natyra mjalt apo jo. Dhe si bëhet tunet bleta dhe drejt këmbëve tona ose në një kapak ose sipër kornizave ne bëjmë tunje. Dhe të gjitha këto bulat e mjaltit që dalin këtu do të thotë që kullota jep. Bleta është në aktivitet të mirë dhe ne presim që këto korniza kjo na i shtoj peshën. Qofse kjo kornizë tani ka 300 gram apo 500 gram, unë këtë kontrol mund ta bëj pas disa ditësh, pas 10-15 ditësh, që mund të jetë rritur pesha kësaj kornize apo jo. Për të mbushur atë kavanozin e mjaltit 1 kilogram, duhen që të punojnë gjatë gjithë jetës tyre 1100 blet. Dhe ato shëtisin mbi 4 milion lule, vetëm për atë kavanoz dhe mjalt. Ndërsa një blet gjatë gjithë jetës saj prodhon pikërisht ato pikat që kullojnë nga kavanozi jashtë, kur ne fshim lugën.